Unë flasë për thelbin e qështjesë, dhe përgjigja e Partisë Demokratike fletë vetë. Të tjerat pastaj janë spekulime në cilat nuk dëshiroj të hynë veçantit një rast tillë. I fundit në lidhje me korrupsionin i Edi Ramës është amnistia me anë të cilës janë liruar të korruptuarit, por nuk kanë përfituar protestusit kundër korrupsionit. Të gjithë e dim që këtë akt Edi Rama nuk do ta bënte dot pa votat e një pjesë të atyre që i thon vetes opozit, por që në këtë rast u bashkuan me Edi Ramën për të liruar të korruptuarit, ndërkohë që refuzuan projektin ton për të liruar protestuesit kundër korrupsionit dhe për të mos lejuar lirimin asnjë të korruptuari të dënuar nga GJKK. Pra është e qartë që ka një hendek midis asaj që thuhet dhe asaj që bëhet. Kampioni i këtij hendeku është vetë Edi Rama. 2 orë fjalim për korrupsionin, vetëm 2 javë apo 3 javë pasi miratoi amnistin për të liruar të korruptuarit nga GJKK-ja, për të liruar ata që kanë vjedhur fondet e shqiptarëve, janë kapur, janë dënuar. Duke lëshuar pra një mesazh të qartë politik spakut. Ti i dënon, unë i liroj. Por duhet të thënë, këtë Edi Rama nuk e bënte dot vetëm. Dhe për këtë i duhej ndihma e atyre që ditën bëjnë sikur protestojnë dhe natën ulen për pazare. Këtë model sigurisht që ne refuzojmë.